6. novembra u 20.05 budite uz BHT1 i Intervju 20. Gost najviše citirane emisije u regionu je premijer Republike Kosovo Hašim Tači. Što mislite, kada će Srbija biti spremna na priznanje Kosova? Ajo që është shumë rëndësi aktuali është se ne po punojmë për normalizimin e marrëdhënieve. Momentin që të konsolidojmë këto marrëdhënie tona si dy vende, Kosova dhe Serbia, do të vijë momenti që gjatë procesit integrues evropian dhe serbis të ndodhë njohja reciproke e Serbisë për Kosovën dhe Kosovës për Serbinë si dy shtete të pavarura dhe sovrane. Serbia sa më shpejt që njeh Kosovën, aq më afër do të jetë dhe më shpejt do të jetë në NATO dhe Bashkim Evropian. Tash kur ne kemi përmbyllur një konflikt një shekullor, pra Kosova dhe Serbia, mendoj se vende tjera duhet të afrohen edhe më tepër në shembullin dhe modelin e normalizimit të marrëdhënieve në mes shtetit Kosovës dhe Serbisë. Kosova Intervju 20. Obavezno pogledajte.